George? Georgie? Vlaç ve emi dashur, nuk ta merë mandja. Gjeta vënd për të parkuar para palatit. Hera e parë në 4 vjetë. Do të blej një apartament nuk tu. Po, po, nuk e lëshoj ma të vënd, ta di se vdes. Po këtu që nga ftot, që nga 10 grad në 0, është për të dhënë me qira për lojrat olimpike dimrore, e? Këtu vjen era gaz. George, ndjen era gazni? Qfar? Për zotin era gaz! E kishe lën gazin hapër edhe dritaren mbyllur. Isha me fat që nuk isha cigare ndezur. Një fije shkrepse dhe do përfundonim të dyja tje ku ishe ti, në Itali. Si ta ndezë mbyrojnë? Si? Ku është Qelci? Qelci. Êshtë atje. Ku atje? Përqëndrohu, George, është e rëndësishme të mos bësh ndonjë gafë. Më falë, është në anë të derës së dhomës gjumit. Ndjesh mirë? Jo. Pse ti leo pret që unë të ndjehe mirë? Kërën në pesh, apo më bëjnë sytë mua? Nuk e di, duhet të kemë rënë pak. Sigurisht, sigurisht. Ndjen era gaz ti leo? Çfarë? Duket sikur vjen era gaz. Ka psuar hunda vones fazën e nuhatit, George. Ke 4 javë gjysmë që bref rrugët e Europës me gazin hapur dhe dritaren mbyllur. Do me thënë, tani jemi në shkurt edhe këtu vazhdojmë dhe thithim akoma ajer janari. Përse nuk fut diçka në gojë, më mirë? Po, perëndi. E jetë që do shbajnë, George, e? Ke lënë dushin shpikoj edhe dritaren hapur. Jam formuar stalaktite, stalakmide, jam bukur. Qa për lezon aty? Postën. Dhe gjë interesantë? Vetëm letra në ngushëllimi. Leo. Da. A, kemi në fisën e një farë Teto Henry? Teto Henry? Jo, kemi një Gjagja Henry. Dhe kjo më banë firmën Teto Henry. Gjagji Henry. Është 65 vjeqë. Në base ka vendosur të ndryshoj gjinita një pleqëri. Korbë zio. Erdi keqë kur t'i gjova për humbjen t'uaj, me dhimje të thellë, Teto Henry, thotem. Gjorgji, a ke dëshirë të provosh qumësht të prishur? Apo buk të bartë që është bërë e zezë dhe dhe t'ju? Mos do pak rrush, Gjorgj, po është tharë kaj shumë sa që është bërë stafilën në këtë shpi. Leo, a do t'i gjosh t'i qka? Jo. Gjorgj, tani e këthyrë në shpi. Përse nuk shkonë më parë të shkrysh akullin e banjës, pas taj të bësh edhe një dush të mirë? A të lutëm, një minutë. I dashur, George, me quen Mary and Peterson. Bashk nuk kemi takuar në njëherë, por kam njohur gruan të uaj Barbara. Ishte ka që bukur, ka që dashur. Sinqerisht, do të më marë mali për ftyrën e saj të qeshur. Ndje me fatje kam njohur, Zoti të dhënë të forë që të mbash Mary and Peterson. Për këtë pëse dreqin vajta dhe lezova këtë letrë, Leo? Them se do të bëndë më mirë të kishe qëndruar edhe një muaj tjetër në Europë. Po pse, mos prisje ti, Leo, që unë me të këtyrë në shpi, të kësha fshirë nga kujtesa, gruar më të cilën kisha 12 vjetë martuar? Gjorgji. Jo, Mary, dashku, Leo, të lutë, nuk mund të funksionojnë në gjërat kështu. Kjo uhtim ka qenë ndoshta uhtimi më i përzishëm i jetës time. Londra ishte një katastrofë. Katastrofë. Ecë ja rrugëve duke kërkuar Barbarën. E di që mund t'jetë çmenduri, Leo, po gjithçka më duket si një lojë. Ajo nuk ka vdekur, mendoja, është me siguri këtu në Londër dhe po mpret diku. Me siguri po bën realitet një fantazi të dikurshme romantike, të tipit gjithë bota kujton se ajo ka vdekur, ndërkohë që ne takohemi dhe jetojmë jetën tonë në lumturi. Asaj dhe mund t'i shkonte mendja për një gjë të tillë. Jo, asaj në të vërtetë.
Për ty. Më rro me more i natë. Ishe vërtet i tërbuar me të. Si ku zonë ajo të përbëj mua një gjithë t'ilë, mua gjithë, kur nuk dhe të kësha bërë leo? Kur? Si një i marë, e cia rrugëve të Romës duke më okuar gruan ti me të vdekur. Po, në Itali në base nuk u bon për shtypje. Itali, Itali t'japit të drejtë. Ja, po, Leo, i dashur vlaçko, ja ku m'ke. Kapitulli i dytë në jetën e George Schneiderit. Nga dreqin t'ja filloj, nuk e, si jam në gjendjet. Nuk e di. Nuk e di. Si tu asikur t'ik një disko sonde? A di që je shumë i lezeqëm t'i Leo? A, nuk t'ka thonë Merilin që je shumë i lezeqëm? Po, po nuk mjafton, sepse unë duaj që t'a thonë të gjitha gratë. Mirë, shkojmë punët për familje? Si s'ka më mirë. Ma thonë me gjithmëndë? Mos avet dyre këtë pyrje, nuk kam kohë gjërë. Si tu, a je për një poker të ejnëtën? Shkojmë, shkojmë. Apo, shkojmë ham diku jashtë të djelen, ose të hënën. Po po se e marta është ditë tërës. Ose, në base mund tjetë e mërkura dita e lajmeve të mira. Në dërgjë? I love you, baby. I love you, baby. Ej, George. George, Georgi. Nuk kam gjë, Leo, vetëm... Të lutëm mje pako, vetëm pako, mje. Nuk di asun që farë të bëjmë e ty, George. Ndjem fare i pafuqishëm. Këtë mjerë dhe, ndoshta mund të vishë nesër dhe shumë gjuhem peshke. Dhe gjo se tani do të tërbohem unë. Asun nuk kam për t'ja falur kollajat e që bërë. Po vija vës tjetër të të marrë me makinë, Gjorgje, dhe shoj mirë kush është ky Teto Henry. Dhe? Po të nga dali pasur, do të thotë se po qëllojmë në peshk të mafë. Ika. Do të bëjmë si do të bëjmë sonde, Blaçko. Taksia 40 dolarë që nga aeroporti deri këtu? Po, si që duket, koha taksis në Amerikë fillon që nga momenti që ti hipën avion. Në njëherë më hipën një dëshirë për të vrarë. O, po këtu që nga ngrot. Ke lëndesur ngrosin që pra dy javësh? Lajmërova portierin që po kthehesha, ka mundësi ta kem lezuaj. O, zoti e madhe, nuk të shpëton asgjë. Çfarë do ipe që ti isha si ti? Gjen, dija për të ngrënë, do të kishim lënë në gjë. Kam lënë por si para se ti ke, ka mundësi ta kem kryer në mëngjes. Po? Që nga plot, o zot, fluturon tjetra me avion 3000 km nga një cepi Amerikës në tjetrin për të ndarë nga buri dhe nuk arron pe pazarin. Kjo është merit e edukimit tim katolik. Jam diplomuar për disiplina, po jo. Qumë është djallë, gjallë, vez, jogurt. O, Jenny pranon të zësh punë në shpinë time, dhonë në gjumë televizorin gratis. Njeri përsosur. Murgjit vdesin për këtë gjithë. Për një martesë kjo e vdes. Pse dridhem kështu sikur ishte ngrohtëse? Ke hedhur në koshin e plerave 6 vjet nga jeta jote. Nuk do kishe kuptim zgërdhjeshe. Akoma ndjej erën e tymit të duhanit të Gasperit. E tmerrshme, të fanitet një fantazm kaq pa vlerë.
Do të ketë ardhë marri rrobat e ti me siguri. Jen, hangër një darkë, unë, Sidney dhe një qipë të martuar për 20 vjetësh. Jenny, burri nuk pushoj asë një qast se përkëdhelur i gruan e ti. Vërte? Të betonën. Dhe thonë, Jen, që kjo është periudha më e bukur e jetës, se dhe tani nuk pas kanë ditur të knashin njëri tjetërin. Dhe po thoshën e vete, pike zezë, hajde prit dhe 12 vjetë dhe sa të vinë kote lumtura. Ja shprejë Sidney të këtë gjë? Ako ma jo, nuk pari do të takime sekretarën e ti. Nuk e marrë vesh këtë punë, se on di më shumë se Sidney për halët e martesës uaj. Përse nuk ja thoni troqë njëri tjetës? Nga se ke frikë? Kam frikë se pasaj do të vinë dhe tyra dhe të më prisë mua në aeroport. Si nuk qajmë në dysh, po pse ti jemi kështë ndrydhura gjanëm? Hargjova 5 vjetë jetë me Gasperin në pritjen e të vetëmit muajt i lumtur që kalova me te. Përse? Sepse kisha frikë merja për gjejësit për jetën. Ke marrë fund. Ke marrë fund, Jenny me Leon bashkë me të tjerat. Ne nuk duhet të kërkojmë nga gjykatësit që të ndaj me burat e divorcuar mjetet e jetesës, po vitet e shkuara dëm. Sikur një gjykatës i vetëm të çojë dhe të thoshte, po ti rikthej 5 vjet, 2 muaj, 3 javë vjet, si dhe trupin vajzëror dhe lëkurën që dikur shkëlqente. Ah, në çfarë të shkëlqyer do kisha mbetur unë, po të kisha ty nën. Mos ke shumë besim tek unë, se dhe unë vetëm fjalë kam. Tani vrap, shko në shtëpi se dua të zhytem në krevat dhe të përpiqem të rikujtoj. Si e kam patur mbiemrin e vajzërisë? Jen, je bindur që je mirë kështu vetëm? E bindur nuk jam, po kështu më pëlqen. Okay. Paqë. Mund në bërzile dhe në mes natës të jesh e bindur që unë dhe Sidney nuk do jemi duke bërë asgjë. Mirë? Paqë. Leonora Zhorn. Ah, po, e mora mesajin të uaj. Me erdi shumë keqë ishit ndarë me Harvin dhe... Si t'jo themi, ja tamam, shok të ngusht e kam dentistin tim dhe... Për Dark Tainten? Tainten, ta mërë drejtë që kam një pun Tainten, zunja Zhorn dhe... Tainten tjetër. Kam po shtypin që datë e kam të zënë, po ju lutem, zënja Zhorna, kam mundësit më prisni pak se po mbije zilja deres, një sekundë. Gjorgji, ullu pak aty se duhet të flasë me ty. Është një grua që po më kërkon të takohemi. Ashtu? Është e shoqja e dentistit tim. E që pastaj? Si e që pastaj? Nuk duhet të dalë me të, Leo, për ne mos... Po qëfar do gjithë bësh? Asgjë. Nuk dua që të më telefonoj, natyrisht nuk dua të tregojmë pasjellshëm, por nuk dua që të darkoj me të. A mos do të bënte ndjeshëm më mirë sikur darkoja unë me të? Si e quajnë më? O Leo, të lutem. Zonja Zhorn, po më falni që ju bëra të prisni. Dakor, po a di se është puna, zonja Zhorn? Them se do të ishte më e drejtë që të jem deri në fund i sinqert me ju. Unë tani për tani nuk kam ndonjë ankth për të dalë dhe shkurt si të them, nuk jam i përgatitur psikologjikisht. E qartë, por kam përshtypjen që nuk jam në gjendje që t'ju them një datë të saktë se kur mund të jem gati, kështu që mos. Zot, më lërë se i klas vetë. Leo, të lutem. Të lutem të thash. Sonja Zhorn. Yes. Ai natyrisht edhe ju ishit shumë e sjellshme. Faleminderit. Padyshim, në rast se ndroj mendje, pa tjetër do t'ju telefonoj unë, t'ju falemderit shumë, shumë falemderit. Miru pafshim. Shna gjeti, nuk mi afton që më shkullë dhëmë dhe mbalë, për më bën për sheshe dhe gruan. Ka munges burrash në tregë, more. Përpiqem unë i shkretit të ndihmoj tregun, po e të se mushim mëndin gruasime. Po, propozojnë gratë, Leo. Gratë. Ashtu? Më bëjnë propozime me telefon. Po përse, me qëfar tjetër do dojti që ti bërë një Gjorgj? Sot sinqer të janë, sa pa para gjukime, pa kontroqë. Po shëndetje, sa po jam darë me burrin? Ose, që kemi, jam i divorcuar. Jam legalisht e ndarë, më tha njëra. I tjetër më tha, jam ilegalisht e ndarë. Leo! Po, më telefonoj një gruaj që vë bast që do t'i ketë shkuar burri me pushime. Bravo, Gjorgj, bravo. Evo, duhet ta dish se
pas krishtlindjeve, vetmia është një ndër bizneset më të mëdha në botë. Leo, më fal, ku e gjen kurajën që më kërkon një gjë të tillë në telefon? Nuk e kuptoj. Po pse? Çfarë kujtoni? Se i pari që ka telefonuar ajo? Rrezik të ketë përpara listën e klientëve të shoqit. Edhe ty të telefonoj tani sepse është e gërma xh. Leo, po, dhe kjo gjë ty nuk të trishton? Sigurisht që më trishton. Po prandaj janë spektakle televizive. Tani, në qoftë se ti ke ndërmend të vuash në emër gjithë atyre që kanë mësuar fatkeqësinë me këtë botë, kjo është puna jote dhe mua nuk takon fare të ndërhyj. Por unë këtu Gjorgji kam ardhur në emër të Zotit që ta ndriçoj pak këtë vend dhe për këtë arsye kam sjellë me vete një dy llapa gëzimi. Leo, të lutem. Mos fillo më atë. Jo, Gjorgji, këtë herë është ndryshe. Këtë herë është një vajzë që e ka seriozisht. Të betojmë Gjorgji për kokën tënde. Më duket se kam vjedhur thesari e fshehur. Jo, nuk e kam marr veten akoma nga thesari i fshehur javës që shkoi, ha. Kam shumë punë, Leo. Të lutem, kam shumë punë. Kam shkruar 300 faqe libër dhe akoma nuk kam gjetur subjektin. Të lutem. Mirë, dakord. E ke kuptova. Kuptova se do doje ndonjë vetëm sa për të kaluar kohën. Si the? Mos po thua se ajo e javës që shkoi ishte prostitut? Si mund të shkoj mendja se unë mund ta bëj një gjë të tillë? Absolutisht nuk e shkoj. Kujt? Vllajt tim? Sigurisht. Bambi është vajzë për sasur. Besoj. Pak e ngjallur nga vitet jam dakord, po jo prostitut. Përse? Të kërkoj para? Kujt? Mua para? Po. Leo, unë më lova ujë në dijes nga sikleti, kisha frikë dhe ta prekja. Televizia e gabuar nga anë, me George ke të drejtë. Po si i duan ca, nuk i duan ca ato çkreta? Ca i duan të trasha, ca të holla? Dakor. Tani e kuptova. Por po t'jesh i përgatitur për një bisedë serioze, të betohem, Gjorgji, e kam gjetur mbrëmë tek 21-shi. Leo, të lutem, mos harro ta mbyllish derën pasi të dalish. Jo, kam një paranditë, mirë Gjorgji, mos e prish vaj. Të lutem, Leo, mos e tepro. Un kam punën time, kam hobet e mia, e kam jetën plot. Mirë. Por Leo, Barbara nuk ka mbetur asnjë në këtë botë. Po qëse je me fat të takosh qoftë edhe një herë në jetë, atëherë Zoti ka qenë më shumë se i mirë me ty. Por unë, Leo, do të dal. Do të dal, po natyrisht në mënyrën time, kur ti vi kohë. Po pra. Leo, të falenderoj 100 herë. Sinqerisht të falenderoj 100 herë për këtë që po bën për mua, por të lutem Leo, ha? Të lutem mos e bëj më. Mirë, do të më lësh të paktën ta përshkruaj? Aq. Ka një palë sy, Gjorgji. Të lutem Leo, çka më? Apo një hund? Kam unë me hundën e saj. Sa vesh të bukur për Gjorgji. Po me vesh të saj, Leo. Një minutë. Ja ku e ke numrin e telefonit. Nuk është e thon ta marrësh me Gjorgji. Merre kurto të mbushet mendja ti. Me çe provë. Të lutem të provë. Nuk kam punë as me hundën e saj, as me vesh të saj. Dhe të lutem mos më hapi se ta. Me çe Gjorgji, të lutem. Si do të qesor çe? Far napa qesor. Alo, urdra. Gaspi? Çfarë surprize? Si e? Si të duket vetja kështu si beqar i divorcuar? Të dukem e mërzitur? Në është ta një kombinimi gjendjes post-divorc me valet monotone të detit. Edhe mua. Edhe unë të uroj me gjithë shpirt. Po që kishte kohë që s'kishim bërë biset kaq të këndshme, e? Oh, Gaz. Vjen keq. A beson në mrekullit? Po thuaj një herë mirdita. Mirdita. Dy mrekullit ndodhin mbrëmë tek 21-shi gjën. Producenti Bota Shteona na pa tavolinë, më telefonoi sot në darol. Po kjo është mrekullueshme. Është po e dyta? E dyta. Ku do të ai djali Leo Schneideri? Ai që na u ofruan mbrëmë për ta përshëndetur. I gjati. Ai. Sidney, nuk di gjë, por unë e takoja Leon kur erdha për herë në New York. Nëse Leo ka vlla George Schneiderin dhe kohë të fundit ai ka mbetur i vë. Ku? Ti nuk po ndjon. Çfarë bën? Po bëj gati valizhen, nuk e shikon. Ku më shkon? Në shtëpi. Më pushtoi papritur një dëshirë të çmendur që të flet në krevatin e vogël të Miris. Sa do rish? Nuk e di. Dy ditë, dy javë, dy muaj, dy vjet, nuk e di. Duhet ta shtysh? Se? Leo po interesohet që ti takosh me George Schneiderin këtë javë. Ej, sa herë ta kam thënë që për momentin nuk dua të takoj njerëj. O zot, gjeni sa mirë se asaj nuk do jeni tamam për njëri tjetrin.
Nuk e kuptoj se çfarë mban miqsin ton, Fej. Ti je një shkrimtar apo romantier? Nëse e kanë takuar para disa viteve, gjen, jo shumë i bukur, por simpatik dhe me një fytyrë mjaft inteligjente. Nuk jam e interesuar, nuk e kuptoj pse e bën. Nuk e bëj për ty, e bëj për vete. Më fal, Jimmy, un kam kokë për ty, vizionin e romancës së përsosur, dikë më sfond të errët, tragjik. Mos jam e detyruar që ta jetoj jetën sipas fantazive të tua, a? Okej, Jimmy, më fal. Ke apo nuk e ndërmend të takosh në burg tjetër? Po, kam ndërmend të takoj edhe burra të tjerë, kam patur rastin bilet kem edhe eksperjenca dreka darka, por e kam ndarë mendjen top, se do të ri beqaren nëse nuk e gjej atë që kërkoj. Ha jetën seksuale. Do ta zgjidh si do ta zgjidh. Mos kujto se nuk e vras mendjen, mendoj ndonjëherë e shtrir në krevat. Fizikisht flas. Në qofë se nuk bën seks për një kohë të gjatë, ka mundësi të rikthesh në e virgjër? Do t'a zbuloj, Fej. Dhe pikë se pari në vendin të në të lindjes. Më gjeri... Unë t'je George Schneideri. E, me që është pjellë e fantazisa dhe Florida. Gjeni me lonë, do t'ja $200 po të përgjigjesh. Florida! Gjeni e shumë mirë! Gjeni e shumë mirë! Alo, Gjorgj jem, po, aty është Leo? Jo, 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 mjafton të bërtasish, aty në banjë, ku është? Pyete, a e madman, ku e ka lënë numër në telefonit një farë zonje Gjenkis, a Gjergis, diçka e tjilë? Më shkrujt e dhe, ma në këtu javën që shkoj, por nuk e gjej. Gjenkis, Gjergis, diçka. Êshtë e gruja i thuaj që ka punuar për bibliotekën e Harvardit para 20 vjetësh. Ka mundësi? O, prit Marilyn se e gjeta. Po, puthë të tinën për mua, faleminderit. Ajë, mirë pash. Alo, ju jeni... Më falet se nuk jam shumë sigur për emrin tuaj. Jam George Schneider, vëllai i Leo Schneiderit. Besoj se ju ka të thënë se du t'ju marrë në telefon. George Schneider? Shkrimtari. Ah, po. Më falni, po, më duket sigur ka kaluar shumë kohë. Më keni kapur në një moment shumë të keqë, sa po jam këthyrë nga aeroporti. Më falen, nuk e dje. Nuk e ndjes, a mund t'ju marrë pak më vonë? Po, si t'ju thamë, po, besoj se... Do doja të tregojmë shumë ndershme me ju, zoti Schneider. Jam duke kaluar një periudhë tranzicioni tani për tani dhe për momentin nuk duhet të takoj njeri. Takoni njeri? Si ka thënë Gjile, ose unë do t'ju telefonoja për t'ju lënë takim? A jo, jo, më tha se do t'më telefononit dhe kështu më ndova se me që... Lute, nuk ju kam marrë për t'ju lënë takim, jam shumë i çuditur me Leon. Zonjusha, më falni si e kishit Gjengis apo Gjergis? Qëfar? Mbi e mërgjë. E ka Melon. Jennifer Melon. Jennifer Melon? A, jo, jo, i lutë, mirë keni gabim. Po të doni, ju të regoj patentin e makinës. Nuk është e mërgjë që më ka dhe Leo. Më falni se qenë nga këtu në fund të letrës. Me zjele të zoj. Serena Jurgen kërkoj, është një grua plak rreth 85 vjeqe. Po, ju e dini më mirë nga unë atë që kërkoni, apo jo? Më fali, ju kërkoj ndjes, në fakt, unë kuptoj problemin është, unë kisha ndërmënd që të bëja një telefonan shoqërore, por jo në këtë rast, sinqerisht kisha ndërmënd dhe prandaj më fali. E po, le të presim njerë si do të shkoj puna me këtë Serenë, miru pashë. Në është takë. Më roftë zoti, Leo. Në nëzore boje me gratë. Jam unë, një mora prapë. Nuk u morët vesh me damën plakë? E, ta një kujtova se ku sheni ju. Ajo, vajza që takoj Leo të 21, Jenny Melon. Ta një më duket se i ratë në të. Së dhe qoftë, unë një mora përseri për t'ju vënë në DNI se
kam gatruar numrat e telefonave dhe se nuk doja që ju të kujtoni se unë nuk isha ndërmend që ju telefonoja. Në fakt unë kisha ndërmend që ju telefonoja, duhet të them, pak më parë jo, kurse tani po. Për të më lënë takim? Jo, akoma jo. Si fillim do doja të sqaroja telefonatën e parë. Pastaj të vijoja me telefonatën tjetër. Më falni se jam pak e vonuar, po në cilën telefonat jemi tani? Në telefonatën që vijoj pas telefonatës së pakëndshme. Telefonata e këndshme do të vi fill pasi ta kemi mbyllur këtë që jemi. Po ta kisha marrë këtë mesazh nga sekretaria telefonike, do të më duhej detektiv privat për ta deshifruar. A doni të vërtetën, Padorashka? Unë kam 14 vjet që nuk kam patur fatin të flas në telefon me ndonjë vajzë simpatike të pamartuar. Nuk kam patur edhe shumë prirje për gjëra të tilla dhe nëse ju dukem do pak i ngatët, ju lutem bëni pak durim vetëm sa për kohë. Nuk është puna se më dukeni i ngatët, puna është se zoti George Schneider. Pra, siç po i thosha Fejc, mm-hmm. që ti thoshte Leos, mm-hmm. që ti thoshte juve, zoti Schneider. Sinqerisht, jam duke kaluar një periudhë të tmerrshme dhe kisha vendosur të merja vetë, po. Këtë kisha vendosur të bëja këto dy javë. Ju kuptoj shumë mirë, në të vërtetë të njëjtin gjë jam duke bërë dhe vetë. Thjesht nuk doja që t'ju lyja përshtypjen e ndonjë romantiku tutkund që bredh lart e poshtë rrugëve të qytetit me numra telefonesh nëpër xhepa dhe për kaq. Tani që e mora vesh këtë gjë do të flej me qetë. Ishte kënaqësi zoti Schneider. Megjithatë, kjo është telefonata e këndshme. Kam një punë në dorë dhe më penguat. Jo, nuk keni. Dëgjoni, jo, falënderit, kjo është biseda jonë e fundit. Po pse telefonuat kur është kështu? Po sepse nuk mund rria pa ju thënë se kjo është telefonata e këndshme. Ju kërkoj ndjes që ju prisha qetësinë, e kuptoj shumë mirë gjendjen tuaj shpirtërore, pastaj Më pëlqeu edhe tingulli i zërit tuaj. Natyrisht në të njëjtën kohë do doja t'ju uroja që ta merrni veten sa më shpejt. Ktu merr fund biseda jonë e këndshme, mirëmbeçi. Po, përpiqesha të dalloja nga dialekti se nga jeni. Kalifornian? E lindur në Cleveland. Aha. Në që kuptim? Aha. Jo. Aha. Do më thënë që ju kuptoj. Ha, e po. Aha, gjithashtu. Leo, ma tha se në qëfar mereni, por them të drejtë nuk ja vura veshin, përnde. E pse kështu? Po, sepse të gjitha takimet që ka organizuar Leo, të jemi ndershëm ka përfunduar si mësë më keqë. Dhe prapë se prapë ju nuk ishë një dorë. Padashje, Jose. Ajojojoj. Telefonata e parë ishte padashje, e dyta për të thonë që e para ishte padashje, kurse telefonata e tretë nuk ishte padashje. Nuk e luan as topi, që keni shumë e mençur, gjenë me Leon. Tani besoj se e kuptoni pse ju kam bërë këtë telefonatë. Po, ju jeni shkrimtarë, me sa më ka thënë Fej. Ju, qëfar jeni? Aktore. Nuk ka... Aha. Leo, nuk më ka planë se jemi aktore. Oh, më vjen keq. Karriere pa përshtatshme? Jo. Asë mënyrë, më ka aktore që janë... Shumë të mira, nuk kam asë një problem. Kjo është kompliment, po e vlerësoj sinceritetin të uaj. Atëherë, unë të tregojmë i sinqerë, dheri në fundë të mirë kështu. Pra, ju jeni aktore dhe unë jam shkrimtarë. Unë jam gjithashtu edhe i dhe. Po,
E di, ma tha Fej. Fej? Është ajo pra që shtyn nga ana ime. Leo, me sa duket është duke përgatitur një broshur mbi personin tim. Do t'ju dërgoj mi kopje, sa po të dalë. Me sa di, ju jeni divorcuar, a? Mhm. A mund t'a di sa thellë keni ndërmend t'i hyni? Më falni, është sëmundje profesionale, fus hundët kudo. S'ka gjë se dhe unë i shikoj gjërat me lupë. Kjo është kushurire parë me futin e hundëve. E shikoni, dollëm edhe kushurin. Nuk e di nëse keni vënë re, por ne flasim edhe në të njëjtin ritëm, nëse e ndjeni. Mhm. Mhm, çdo më thon. Mhm. Është kushurire e dytë me A. Në telefon ishit vërtet shumë i këndshëm, zoti Schneider, po. Sinqerisht, sa kam zbritur nga avion edhe nuk kam futur gjë në gojë në mëngjes. Kënaqësi që u njohëm, mirupafshim. Gjoni, ata nuk kam për të lëshuar pe, ju e dini. Kush ata? Mblesët. Leo dhe Fej, do të këmgullin, do të nashtyj, do të nalën numra telefonash nën libra, deri sa ne eventualisht talëm atë takim të pa evitueshëm. Asgjë nuk është e pa evitueshme, zoti Schneider, takimet i bën njerëzit, apo? Gjoni, do të jetë tamam takim. Çfarë bëhet, po që se ne shihemi vetëm 5 minuta. Përshëndetemi, i hedhë një sy njëri tjetrit, hajtë, nuk pafshim. Atyre pasaj i themi se ata e përmbushin misionin e tyre në jetë, kjo është e gjitha. Kjo është qesharake. Me gjitha të unë nuk po të gjojnë e të qeshur. Sepse është qesharake jo për të qeshur, qesharake i qesharake, të të nëzirin në pazar. Mua nuk me pëlqen të shqitëm. Mos ju pëlqen që të rrini në vitrin, edhe unë t'ju kaloj për para, t'ju përshëndhe, se pas taj t'ju obej me dorë. Jam duke folur me një person serios? Miqtë më thonë se e kam një lojë sharmi, me gjithë atërë si puna e arit, duhet dishtë anë zjevish. E qëfar bëhet nëse gjithë këtyre 5 minutave ne hym në zemër njëri tjetrit? Atëherë, në rrejmë gjashtë. Por nëse unë të hyty në zemër, kurse ti jam, ose larkë qofta në sjeltës, që bëhet? Atëherë bëjmë të kundërtën, ne nuk e japim vetëm. Nuk po i zë besë vesh vetë mi. Shiko, po që se 5 minuta në duke shumë, i ndajem nga 2 minuta gjysë me një pushim në mes. Po që po me intrigon pikërisht kë fakt. E, kur me ndoni ta lëma të takim fat lumë? Po, pse jo e që këtë qast? Që këtë qast? Unë se kam zbritur nga avionin gjaj si dreqë. Po, pse unë jo? Unë zbrita pare një muaj. Me gjitha të truku nuk lejohet. Ave, në djallë letë vej, letë i japim një shansë njëri tjetërit. Af, i lumtë, jakë shumë flitët. Ku ju përqenë takojni? Si thoni ju? Në shtëpin duaj? Oh, asë mos e qoni në përmëndja. E pse jo? E pra? Asë vetë në këtë dirë. Rruga 86, fraksion 2, apartamenti 17, shkalla 4. Qartë, për 8 minuta do t'jemë. Dhe ju më thoni se kjo nuk është çmenduri? Kjo është gjë më e çmendur që kam parë. Miropafshim. Miropafshim. Hapi zgjuar. E të mërshme, ke marrë fund. Hapi zgjuar, George. Ke marrë fund me gjeni me lonë. Fej, të lutem, jo, nuk të flasë do tani, të marrë më vonë. Fej, është duke ardhur aji. Aji i joti. Jo, nuk kemi lënë takim, do të bëjmë parjum. Erdi, të urrej.
të bukur. Qishtë kjo? Nëzorët në një konkluzion? A jo, jo, thjesht ishte një reagim. Bëm gabim, apo jo? Bëm shumë gabim. Një dhe në qofë se unë do të mundesh atë ku të shë brenda, ndoshtë atë tensioni më të ullje pak më shumë. Ju lutë më falë, për drafë. Dhe. Aha. Aha, do më thënë se e kuptuat apartamentin ti? Ajo jo, do më thënë që e përqej. Kjo është një kuptim tjetër i ahas në telefon. Në një gjë për të pirë? Ajo, falinderit, unë nuk pi. Përdor. Asun. Me gjithë të jo se nuk do të më përqente një gotë verë, pak. Edhe mua. Ujtë, një gotë. A, më fani, a keni problem që unë fusë në pak kundët? Pa problem. Ju mund të shikoni ndo një gjë me lupë, pas të më bërë. Oh! Ej, qenë keni tifozë e futbolit? A jo, jo, është ish burri, ka luajtur me gjigandët e New Yorkut. Më të vërtet, pësi quen? Gasper Hendrix. Hendrix? Hendrix, që ti nuk pëm kujtohet? Në që pozicion ka luajtur? Ka qenë në stolin e rezervave. Vit në dytë e hoqën, nuk ishte shumë talent për futbol. Trajnerët, në njërë kërkojnë më shumë se ç'duhet. E tani me çfarë merret? Oh, me çfarë nuk merret, për 3 vjet ka ndruar 4 punë. Kishte ca hallë për të zgjitur. Drejt. Drejt, ku ka njëri pa hallë. Ashtu është. Urdron, ju lutem. Faleminderit. Për zgjidhjen e hallëve tonë. Leo, kishtë të drejtë. Qenë gëni vërtet te për të rejtë. Faleminderit. Jam kureshtar të di se... si më kanë përshkruar mua, me gjithë se... më fani, nuk keni detyruar të përgjigjeni, e? Jo shumë i bukur, por simpatik. Me një fytyrë shumë inteligjente. Është e vërtetë, kam shumë inteligjente fytyrën. Mund t'i bëni çfarë pyetje të doni dhe ajo i di të gjitha. Fytyra juaj? E butre, sa po hyra këtu brenda, mora një herë frymë thellë. Vodha pak nga aroma juaj. Në racën tonë, nuhatja luan rol tepër përcaktues në afërsinë seksuale. Duhet jetë thjesht hamendje, apo jo? Po ju flas hapur, ju nuk jeni e para. Leo më ka prezantuar edhe me 3 vajzat të tjera për para jush. Tani e kuptoj se nga ju ka lindur ideja i takimeve 5 minutës. Nevoja të bënë të gjitha pretendimet. Ashtu. Më flisni për to. Lutem. Nuk gjej dot fjalë për t'i përshkruar. Ju lutem, bëni një përpjekje. Po mirë, po përpiqem. E para ishte Bambi. Drejt, vetë emri thot gjithçka. Tjetra ishte Vilma. Dinamit i vërtet ishte. Ashtu? Kishte bërë 3 vjet burg në burgjet e Turqisë për transport dinamiti. Ka nevojë të vazhdoj? Jo, më mjafton. Edhe të them të drejtë, në çdo gjë që më propozonte Leo, pas këta e merja me një lloj paniku dhe... S'keni faj. Tani, të jemi sinqertë, ndjehem disi turpëruar për para jush, sepse u tregova
Te përmendje lehtë me ju në telefon, ndërkohë që përpara me e gjej një vajzë të urtë, të sjellshme dhe që duket të jetë mjaft e mirë dhe edukuar. Kështu ju duket? Tani e keni rrëvën ju. Nuk e di se thash po. Ndoshta nga që më tërhoqi biseda juaj në telefon. Jeni vërtet shumë inteligjent. Unë jam 22 vjeç. Sa? Jo, në përgjithësi. Po pse ju duket se ky poem ka ndonjë vlerë të ndonjë rëndësi të veçantë? Ai, jo, thjesht doja që ti ta dini sepse ju më dukeni si 24 vjeçare dhe vetja më duket si 17 vjeçare. Edhe nuk do doja të mendoja që ju të mendonit që unë jam shumë i ri për ju, prandaj. Jam 32 vjeç. Mirë. Shumë mirë. Desha them që pam njëri tjetër në këtë mënyrë. Se që kam një parandjenë se jeni shumë i veçantë. Shumë mirë. Këshilla ime besoj ju parandjenjave. Doni edhe pak verë? Jo, faleminderit. Besoj se tani është momenti që unë të ngrihem më mës. E po mirë. Jo se nuk do të më pëlqente të rija. Jo se nuk jeni mirë pritur, po unë ju kuptoj. Besoj se u morëm dhe shumë mirë, në që se vëtëre. E vërër. Atërë, unë mendoj që ne të lëmë një takim të rregullt. Nga ora 7 deri në 12 orari ju i më përshtatshëm. Me veshje serioze, tualet. Oh, banjo, dush, gjithçka. Në rregull. Lëm orarin. Doni thoni që tani? Apo doni të shkoni të merreni vesh me telefon? Jo, të lutem, me telefon. Mund të ngatrojnë numrat e telefonave dhe me siguri më del zonja Jurgis pastaj. Çfarë ditë është sot? Sot e martë. E lem të mërkurën? Shumë mirë. Të mërkurën. E keni problem sikur ta lem të njëjtën? E po mirë. Fiksojmë të mërkurën. Më mirë nuk ka ku vetë. Më bëhet qefi... Më bëhet qefi vërtet shumë që u takuam... Gjeni. Edhe mua. George. më përë. Nuk më besohet që ju jeni nga njëti person që desh të më lidhte me Bambin dhe me Bilbën. Faleminderit. Një dhe menë. Në gotë. Faleminderit. Një dhe pash. Bej, më të shohë të mërzitur. Të ka ndodhur gjë? Kemi anulluar udhtimin për Pashkët. Sidnit nuk i është pastruar akoma infeksionin në vesh. Kam humbur sensin e balancës. Vazhdon akoma të më bjerë nga shtratje. Humb dreqi kur gjërat në jetë shkojnë më keq se në telenovel. Më thanë që të hënën kthesh në punë. Ndoshta, të shohi. Ke një javë që më dredhon kur të pyes. Ç'është gjithë ky mister? A, Jenny, a mund të hysh se boll rritur natën në shtëpi vetëm? Ja, edhe 10 sekonda. Katër takime në javë. Do t'jetë me të vërtetë rasti veçantë, po kush është Gjeni e njohur? Ua, Gjeni duhet ma thuash pa tjetër, sepse nuk duhet do t'ma... Shumë bukur. Çdo gjë e përkryer për vetë çmimit, besoj, ja? E t'smershme. Ka një shekull që nuk mendoj të duke me bukur për dika. Ma e pse ka gjetur kështu ti? Ka një javë që jam e dehur, pa pirë gjë më të fortë se Coca-Cola. Mos e diskutohë, George Schneideri? Sepse jam arrosur keq shumë pastisa, po t'ja thoja dikujt do më fusni në çmendim të tij. Më tregon më thuaj si është? Si është? Është po, është gjithçka që një grua ka ndruar të ketë pej. Shpejt në mbretë. Po vetëm ka të tregosh më shumë. Mos u shqetëso, George, se pagova unë për taksin. Ku ndizën dritat, George? Plut,
lutem, Jenny, mos nuk duhet të shikosh. Të lutem, kush çel si dritave? Më dhe me syt, Jenny. Oh. Çke? Mos do të shtrihesh. Më lë vetëm 5 minutë. Ndjej pak si klen, do të m'kaloj. Zbërthe gravatën ndërkohë po të heq këpucat. Oh. Në fillim kujtova se e kisha nga Vera. Pastaj kujtova se ishte peshku. Më në funda kuptova se ishte nga fatura e kripur. Ç'është? Oh, oh, oh. Oh. Kujdes, Jenny, kam shumë delikate këmbët. Më fal. Shpika me dobët e sistemit tim, nuk duroj dot as pudrën e pepëve. Oh. Do të po të dirësisin këmbët, po shkoj të marr një peshin. Në aneks nga djathë. Mos po më dirësisin një këmët nga frika, të zotë në rruaj. Jenny, a thua mori fund historia jonë? Oh, lëri latet, nuk është era parë që përkoj këmë të djersitur. Vërtet? Qenë ke vërtet, vajzë, bredhur. Nuk tua që ty të kryot për shtypja se mua më bje të fikët sa erë që dalë me një femër? Oh, mua më bje gjithmonë të fikët. Është e vetëm e gjithë që më relakson më të vërtet. Po si kështu, pagove ti për taksin? Është shumë e ullët nga ana ime. O, Gjorsh, po ti me zimër frymë. Hej, qërë bërë, qërë bërë? Po, të shkopsis pantalonë. Lutëm, Gjeni është ndaluar shkopsitja para martesore. E disin gjandën, si 12 vjetë. Javë që kaloi, 17. Këtë javë 12. Nga fundi muaj, me sigurit do të përfundoj në barkun e nënës. Kujtes. Je vajzë mrekullueshme. Më besohet që ka kaluar vetëm një javë. Më duket sikur kemi 4 vjet një. Edhe ti e ke ndjerë se dhe mua nuk më duket si fillimi një historie dashurie, po si rinisje një historie të lënë mes shumë kohë më parë. Si gjej thash dhon vetes atë natë që ka përceva pragun e shtëpisë tënde. Po kjo që nga Xheni thash. E, unë e njohë Gjeni. Që më rekulli që e takova për sëri. Ja, ku takuam për sëri, për herë të parë, Gjus. Qëke? Prap dhimbje? Nuk e di... Qësht? Nuk e di pse, Gjeni. Ska gjë, qëfar do që të jetë, mos e lodh veten, mos e mundo veten, George. Kam të pa mundur që të heqë Barbara nga mendja, Gjeni. Po përpiqem shumë, por vërtet që nuk mundem. E ti? Thellë brenda vetes nuk dua, Gjeni. Kam frikë se do të humbas për gjithmonë. Të kuptoj, George, dhe më duket normal. Mbrëm të këpë vjetë të këti i bërtira taksistit. A ka mundësi të lutëm, i thash pak më shpejt? Kurse kam mbrëm e kur ngrijem papritur, duke murmuritur. Barbara, ne nuk do të shihemi më kur, Barbara. O, Zot. Bëj që kjo vetëm tjetë andër. Të lutem, mje pak kohë, Gjeni, mos më largo. Rri me mua. Do të rritë. Rritë, do të tregoj si sa të lumtur për më bërë. Po, dua vërtet që ti t'jesh i lumtur. Të dua me gjithë shka t'i ndjen këtu. Brënda fetës tënde. Gjeni... Jam e fortë, unë, George. Kam fortë sa për dy. Po të falë ty gjithë shka kam. Më përdorë, të lutëm. Vërtet? Do të punoj e ti për mua me shtiza një palto me lesh dhe veje?
Deve me gunga për pa gung. Gung. Çke? Të mbulua trupi me dhjerë së tëftota, George. Kam frikë, Jenny. Kam frikë se... Nuk besoj që kjo që... Kjo gjë që unë duhet të ndodhë dy herë. Nuk besoj. Je i sigurt për këtë? Ej, Jenny, të lutem mos bëj pyetje të mençura. Po i flet njeriu që sapo i ra të fikët. Eja tani të tregoj shpinë time. Aj. Dua të di gjithë shka. Ne tani isim nga dhoma e gjumit. E pse jo? Vetëm se po tani isim nga dhoma e gjumit. Ka rrezik që të përfundojmë në dhomën e gjumit. E po mirë. Fundi nuk është gjithë tjetër, verse fillimi e parë nga e kundërta. Apo jo. Ti besim tek unë e dashur. Kam besim tek ti. Sigurisht. E pse të kesh frikë? Mua edhe një peshk më bën të mbjer të fikët. George, ke ndërmend të lësh njëri tjetër në gjithë New Yorkun ta përdor telefonin? Faleo. Më falë se ishte një telefonat shumë e rëndësishme. Ndihesh mirë? Shkëlqyeshe. Më mirë nuk jam ndjerë që prej shumë kohësh. Por e mirë që erdhe. Duke shi lodhur, nuk më pëlqen gjuhë e lëkurës të mbe. Po, mirë atëre, po marrë një bojëgji se më base në gjenë një ngjyrë tjetër për lëkurën. A ka mundësi mos merakosesh më për mua? Duhet bisedoj me ty. Të kam telefonuar në një të natës mbrëmë, edhe ti nuk ishe në shtëpi. Shumë mirë që nuk kam qenë. E ti, të lutem, pse më telefonon një të natës? Nuk më zinte gjumi, George. Doja të flisja me ty. Leo, të lutem, Leo. Të lutem, të thash jam mirë, nuk ka ku të vej më mirë. Pse që s'ka? Doja të flisja për veten time. Jam në hallë. Si? Marilyn. Do që të më lërë. A, hullë të lërë. Qëfar kujton se në shaka? I me shoqe, do të më lërë. E pse? Ka një listë të gjatë me pësera, pyët e vetë i të regona jo. Jo, do të themut. Nuk i pëlqen fare stili jetësime. Nuk i pëlqen shoqëria ime, puna ime, ecja ime, veshja ime, dhe nuk i pëlqen as martesa me mua, vetëm kaq. Çdo gjë tjetër shkon në rregull, kuptove? Leo, të lutem Leo, lëre këto, çike këto. Do t'ja dilim banzi gjithmonë. Këtë radhë ka për të më lënë ditë tjetër pas Pinokut. Pinoku? Çfarë Pinoku? Tina, vajza, po luan Pinokun në shkollë. Ah. Po. Dhe Merlin nuk do ta mërzis para se ajo të mbaroj, natyrshëm. Po dhe ajo, nuk është se po lua rolin kryesor, George, lua rolin e një peshku sardele që e ka gëlltitur balenën. Oh, kur është shfaqja? Të njëjtën në brama. Asi kur shfaqja të vazhdoj të jepet për vite me radhë, George. Nuk di asë nuk u dreqin të kapen. Për zotin nuk martohem ma. Leo, të lutem, që ke këto? Gruan e ke shumë të mirë, më të gjohë mua. Ashtu, he? Të gjohë i vlajnë, sigurisht. Po mirë atëherë. Po të ftoj një natë në dhomën tonë të gjumit edhe ta gjosh me veshtet tu. Ja ku po ta them, George. Martesa është një hall i madh. Është e pamëshirshme. Është e pamëshirshme. Sepse çdo mëngjes që zgjohesh, atë e ke prapë aty, more. Shumë mirë. Si mirë, mirë. Sikur të mundesha që her pas here të largohesh nga martesa. Të merrja ata zëm dy javë letë zakonshme. Ose liri dalje si ushtar. Ike. E dije, mbaroj e lidarjen, këtheshe për sëri në shpije. Nuk e di, nuk e di. Vë bastë që me ty dhe me Barbara në ka qenë ndryshe. Kishit një dollë shmundurie ju, Gjorgji, që ju lifte. Grosime i mungon pikër i shmundurie. Nuk ka fantazimore, edhe nuk bën asë për pikën më të vogën në këtë drejtim. Po, gjo. 7 vjetë martes, edhe
Si nuk më lajë qoftë edhe një herë të bënim dashuri me drejtë ndezur. Po, hajde më merrni them. Po hajde më merrni se për kokën tënde nuk i them njeriu. Kujt i flet? Kujt i flet? Gjithmonë i thua. Po. Ne as rritemi, as ndryshojmë. Kemi mbetur në vend numero, atje në shtëpinë tonë të rehatshme në fshat. Oh. Po, do të thua që çfarë jam 45 vjet, ë? Do të kalojnë, hiç asgjë. Domethën, qetçou Leo, 45 vjet, do të kalojnë Leo, qetçou, jam 45 vjet, qetçou. Bëra mirë që të zbraza. Tanë ndjem më qetshëm, më i qeshur. Gëzuar Gjorgji. Gëzuar vllaçk. Na ti ç'kemi? Ora. Se ç'ke sot i kshu? Se si e si me flatra, ha? Ç'e ka? Po që çuni lezeçën ti. E di, e di. Do të di dita, sigurisht që do të bisedojmë seriozisht në të dy, por tani për tani, më falish, po jemi disi të zëmë me të vajzën. Me... Qa vajzën? Kur që vajzën? Do që dojë të veqin në fillim, po ti së më le. Më thuaj, Gjorgji, ke dalë me të? Më thuaj, të pëlqen? Më te përse ka që të jo, të jem të drejtë nuk po qëmën dhe pasaj. Fos më qesh, po të mos isha i martuar, Gjorgji, do të të zhtëpja në dru nga gjenozia. Po më gëzon, Gjorgj, po më gëzon shumë. Jo, sinqerisht unë e dashuroj. E dashuroj si i marë. Nejse, nejse. E rëndësishme është që tani për tani ty të pëlqen të rishme të. Kjo është e rëndësishme, Gjorgj. Po, më duket se ti nuk po më kupton. Po. Nuk kam ndërmend të martohem me të. E? Pse jo? Po, unë nuk jam kundër, Gjorgj. Faleminderit. Ajo vajzë kishte një vitalitet. Dele. Kishte një shkëndij në sy. Gjorgjina ka ardhur si me dorë të Zotit. Sa të marrësh pak veten, edhe unë do të jem dakord me të dyja duart që kjo punë të bëhet më njëherë. Po, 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 ta premtoj Gjorgji, do jem dakord me njëherë. Leo, të hanën e martohemi. Të hanën. Halo. Ju ka vajtur mendja mirë për të hanën, Gjorgji? E drejtë. E drejtë. Se, e hanë. Është alamet dite për të martuar. E vërtet. Se kështu ju e shmangni dhe trafikun e fundjavës, e kështu që martoheni lirshëm mirë, pa më gëzon shumë, Gjorgji, pa më gëzon shumë, bravo. Në mëngjes të zyrat e gjendjes civile, duhet jesh edhe ti bashkë me Merilin si dëshmitar. Ku t'jem? Ku t'jem? Ku t'jem? Leo, të hënë në mëngjes, unë dhe Jenny martohemi. Pa, prit, një minut, një minut. Të hënë në mëngjes do martohesh me një vajzë që unë jam shkëmbyer vetëm 11 sekonda në një restorant? Oh, martohem me Jenny, Jennifer Malone, po të them. Bravo, Gjorgji, i ditë ke edhe mbi emrin. Kam dy javë që jetoj me të çdo ditë, por 24 orë vjesht, dhe tash më di për të gjithë shka që më duhet të di. Dy javë, ke dy javë që e një. Po qëfar janë dy javë, mëre? Unë have si kam dy javë që janë zirë. Të lutem, Leo, ku vajti vitaliteti i saj shkëndia në sy, të lutem. Po mirë. Nuk mund të presësht të paktën edhe 6 muaj dhe të verifikosh nëse do t'i mbetë dhe atë herë shkëndia në sy? Që bëri 6 ditë, që bëri 6 muaj? Unë me Barbara në njoha vetëm 6 javë dhe martesa zgjati 12 vjetë, Leo. Po ti, akoma nuk e ke marrë vetën George. Akoma nuk e në gjëndë të ahetësh një hap të tilë. Jo, Leo, të lutëm, jo. Leo, të lutëm, jo. Ti më nje. Dhe di shumë mirë që unë nuk jam nga ta që duan të vetë shkatrohen. Nuk të t'i falja vetës, po që se për të knaqu një teka po një trill timin do t'i shkaktoj dhimbje Xhenit. E vetë një gjë që dua është që kjo gjë të bëhet, sepse thjesht duhet jetë me të. Fajin e kam unë, more. Që mund desh mua budalaj që të vajta të prezentova aty me Bambin. Pas Bambit, çdo femër që ty do dilte përpara, do duke yll! Leo, të lutem, mua po më ndodh e njëta gjë si me Barbara. Me Barbara, unë isha gati të martohesha me njëherë pas takimit të tretë. E ndje, që ishte bajzabeve çantë të botë. Dakor, dakor, tani jemi 12 ditë më vonë dhe fatkesisht kësish, Barbara nuk është më. Por ja që si me magji, hynë në jetën ti me një kryesë jashtë zakonshme. Një kryesë inteligente, shpirt mirë, absolutisht e atashme.
Nuk e di, mbas edhe mund të kem lehtitur nga trut e kokos, ti gjithmonë thua për mua se unë jam i lojtur, por çdo minutë që kaloj larg saj, Leo të më besosh, më duket si minut ferri. Sa të njëjtën gjë Leo, provon dhe ajo, kjo është e gjitha. Ti rushen ke takuar që nuk pret dot, po ti prit një herë. Pret 6 javë robi pa shkuar te dentisti, edhe me dhimbje dhe mballe. Ju ftoj të dini me ne sonde, bashkë me Merimin. Kjo është. Në fakt, nuk më duket ide e mirë, George, që një çift që po ndahet, ti bëj shoqëri një çifti që po rimartohet. Merre Merilin në telefon, ndoshta shoqëria me ne ju ndihmon që të qetësoni gjakrat. Pse të duket e pabesueshme që unë dhe Merlin po dahemi? Po ty, pse të duket e pabesueshme që unë dhe Jenny po martohemi? Po, sepse ndarja ime ka kuptim, ndërsa martesa jote është anormale. Bëj si të duash. Prap insistoj që të hënën t'jeni me ne. George, në shumë drejtime, ti ke qenë më i zoti se unë. Talentin, disiplinën tënde, gjithmonë e kam adhuruar, gjithmonë jam krenuar me ty. Por, në ndonjë rast të kam orientuar edhe unë, edhe nuk besoj të ke dalë keq. Po ti prit një herë. Duro të paktën edhe 2 muaj. Kërkoja sa e të vjetoj këtu me ty, ajo nuk ka për qenë kundër. Po që kuptim ka të volojmë të qka që është e pa evitueshme? Ajo pret, po qese unë i kërkoj të pres. Kërkoja, Gjorgji. Vjen edhe jeton me mua, naturisht, po qese unë i kërkoj të vit jetoj me mua, kjo është. Bëj po të mundesh mos e diskuton. Të hënë në mëngjes të gëzyrat e gjendje civile, unë do të kem veshur një kostum gri, pik. Prit të paktën edhe një muaj. Bëj për vllantën. Leo, unë nuk po martohem me vllantin. Mirë. Do bëjmë kështu. Po pritet një muaj për mua, unë do të pres një muaj për ty. Do bëj si do bëj, dhe një muaj nuk do ndajem nga Merlin, dakord. Të lutem, Leo, Leo, të lutem, nuk do të bëjmë pazar tani. Jeta ime është e ime. Dhe martesa jote është e jotja. Ruaj për veten tënde, të lutem, dhe jo për mua. George, të lutem, mos u nxito. Merr një herë frymë, thellë. Pi 12 valjo me zgjoh pas një muaj. E kupton ti që kjo bisedë po më ha gjithë periudhën e fejesës? E ke problem të bisedoj vetë me ta? Me Jenny? Po. Pa dyshim e ta. Nuk ka nevoj për intervista jo që të mund futet në këtë shpi. Ha, mbase ke frikë se ajo bie dakord me mua. Leo. Po. Unë jam më i madh se ty në moshë. Po. Dhe ke qenë ti që rrihe kalamajt e lagjes kur më ngacmoni. Ti ke bërë për mua atë që s'e ka bërë as babai, këtë unë e di shumë mirë. Tani, vërtet në qofë se më do të mirën. Vazhdo. Do që të bisedosh me Jenny. Po pra. Shkoj e fol me të. Po të siguroj që gjysmore pasi të kesh biseduar me të, do të vish me vrap të kundë do të thuash. Si ke pritur ka shumë do të thuash. Faleminderit, Gjorgji. Do t'i telefonoj që sonde. Leo, a po, të bisedoj edhe unë me Merilin në telefon mbase bëhemi të katër sonde? Po, ha? Po. Gjorgji. Qa ka? Se mund t'ja fuse edhe kot me Jenny nuse, nuk është hera e parë. Të lutem. S'ka problem. Po vaj, të ke gjerë hapri. Se do të gjerë hapri. Ika, Gjorgji. Adhuroj. Po ju, a madhuroni? Naturisht. Kush jeni, ju lutem? Pak më vonë do të ju telefonoj imë la. A i mendon Jenny se ne jemi të çmendur? Nuk ka thënë ndonjë gjë të re. Shiko, Jenny, e mendova dhe unë atë punë. Sikur ta shtyjmë edhe për një muaj ose dy ndroshta. Si të duash ti. Dhe deri sa të vendosim se çfarë do të bëjmë, unë do të mendoja që ti të vijë të jetoje në shtëpinë time. Do të vi ku të më thuash ti. Zot. Zot, ti po më rros, Jenny. Edhe ti mua. Atëherë harroja atë që të thash. Mbetet në fuqi e hana në mëngjes. A ty do të më kesh me një buqet me lule në dorë. Mirë, pafshim. Pafshim. Thank you.
Po sikur kishe shumë punë sot, a? Po jemi në pushimin e drekës. Jen, dëgjoj, kam ardhur të të kërkoj një nder, por duhet të më thuash po, edhe të mos më kërkosh asnjë sinqerim. Po. Edhe sa kohë do ta mbash apartament? Edhe 2 muaj. Pse? Do të ndrosh Chelsea-n. Chelsea-n? Përse edhe? Ma premtove që nuk do më kërkosh asnjë sinqerim. Po, po, përpara se ta dija nderin që po më kërkon. Të lutem. Nuk dua t'ja di fej, po po qëse është në një budallallëk, të lutem mos e bëj. Atëherë merr Chelsea-n, sepse një lidhje fshet nuk ka si të jetë ndryshe. Zot na ruaj, po çdo sot kjo? Gjithçka ka marr fund çën, prandaj dua Chelsea-n. Kur ndodhi? Kur ndodhi? Deri tani ka ndodhur me llafe, por unë jam e prirur që të ndodhë me të vërtetë. Nuk dua t'ja di se kush është. Edhe në varr nuk dua them askujt. Oh, pse kështu? Sepse nuk ka pikë rëndësie se kush është Jenny. Rëndësia ka që unë duhet ta bëj dhe do ta bëj. Jenny, unë po të mos e krijoj këtë lidhje, unë do plas. E po plas atëherë. Po jo pa provuar një herë këtë. Dgjoj. Ti je vajzë pjekur, edhe e di sa ç'bën. Po e di që ta haj drejt që ta haj. Po pse e bën atëherë? Këtë ma thuaj ti. Pse martohesh ti me një burr që e ke njohur vetëm 2 javë gjysmë, që ka qenë martuar me një grua që e ka pasur idhull për 12 vjet, sepse dje ishte dje. Dhe sot është sot Jenny. Për nesër, unë do mendoj vetëm pas nesër. Mirë, ka ndonjë gjë që mund të bëj të të ndihmoj? Po, më lë një hartë të hyrë daljeve në rast zjarri, alarmi. Gjen, mund ndodh që unë këtë çelës mos ta përdor kurrë, po ti do mbetesh më te ime më mirë. E kur parashikohet që të ndodh? Oh, jo, më njëherë si fillim duhet të hipnotizohem. Paçim. Alo, Urdra. Më kujtova se po bëje banj. A banj po bën? George, të lutem, nuk dua t'i dëgjoj fuskat e sapunit në ujë. As rosakun prej sfungjerit nuk dua t'a dëgjoj. Ka arritur deri në 2 vjeç dhe je duke u zhytur më thellë. Po do t'i lë. Mirë. Dakord, shihemi në dark. Unë do t'has spagheti kurse ti ushim për bebe, paçim. Hey, Jenny. Merilim, ishte e hatashme, u kënaqë më rëmë, ndoja. Falemderit. Tani në ambetet ne radhat ju ftojmë për darkë, pasi ju tjeni lidhur me Gjorgjin. Me gjithë që, do të bëj një kafe? Jo, shikoni, do të rifare pak. Thjesht erda t'ju komunikoj problemin që kam edhe do t'largohesha me njëherë. O, që nga serioze, Urdra. Po, Gjeni. Dëgjoni, kjo nuk është as pak puna ime dhe nuk më takon të mua të vija këtu. Ju takon që të shkeme të kujdeseni për vllain tuaj. Oh, faleminderit që dhe ju e kuptoni, sepse është e vërtet. Arsyeja e ardhjes ime sot këtu, Jenny. Mm-hmm. Shikoni, po që se e shkel, ma thoni troq. Pa tjetër. Faleminderit. Arsyeja e ardhjes ime sot këtu, Jenny. Struktura ime e brendshme që është bërë shkak për përvimin e të gjitha dyshimeve të mia Jenny që vijnë që vijnë o zot çfarë budalli që shpo them. Ju mendoni se ne po ngutemi apo jo? Po pra. Faleminderit. Kisha frikë se nuk do të arrija kurrë në këtë fjalë. 2 javë. Janë me të vërtet shumë shpejt. Është tmerrsisht shpejt. Leo, dëgjoj, unë ja kam thënë edhe Gjorgjit, unë pres 2 javë, 2 muaj, 2 vjet, për mua nuk ka rëndësi. Ma pre u shkurt, të hënëm dhe pik. Kam bërë gati gjithçka. Çfarë të trëmë kaj shumë, Leo? Nuk e di, nuk jam i si... Leo, të bëj një pyetje të lutem. Po, çfarë? Më thuaj, çfarë ka ndodhur pas vdekjes Barbaras? Kam përshtypjen Jenny se nuk do të kishe dëshirë të riktheheshin kësaj historie. Në fakt nuk është se kam ndonjë dëshirë të madhe, po më duhet të di, Leo, të lutem. Mirë. Dakord. Po ja, Jenny. Ata ishin shumë të lidhur. Nuk isha parë kurrë çift aq të lidhur. Imagjino, edhe pas 10 vjetësh martesë, ata vazhdonin dhe ecin akoma të kapur për dorë. Unë kam 7 vjet martuar dhe kur i me shoqja më kërkon t'i jap kripën kur jemi duke ngrënë, unë nuk ja jap.
Kur mori vesh George për herë të parë se sa smuri ishte Barbara, nuk donte ta besonte. Edhe pse e dinte që ishte diçka shumë serioze, ati prap se prap nuk i shkonte ndërmend se Barbara nuk do ta mposhte dot smundjen. Ajo nga ana e saj vuante në heshtje. Ajo ishte e përsosur, Gjeni. Ishte e përsosur nga gjitha anët. Por ta shikoj e muajt e fundit se si filloi të fikej. Gjersa një ditë, George më telefonon nga spitali edhe më thot shumë qetë, thjesht. Më iku Barbara, Leo. Edhe unë u të merrova. U të merrova sepse prisej që kur gjithçka të kishte marrë fund, të ndoste gjëma. Po kur e pashja ishte aq e përmbajtur, e takoja sa më shpesh që mundesha, i telefonoja kohë pa kohë, dhe pa pritur për 5 ditë me radhë, nuk më përgjigje në telefon. U llaktarisa. I shkoj në shtëpi Gjeni, dhe e gjej mu në dhomë të gjumit. Kishe rënë në pesh në mënyrë të frikshme. Kur më pa, për herë të parë, pas një viti e gjysëm, filluam të rridhë në lotë të qurëk. Po, Gjeni, qau ma orë të tëra, gjithë natën. Dy javë më vonë ju nështruaj një terapie. Ishte një doktor mjaft i zoti. Shkoja atje për rreth një muaj dhe pa pritur nuk donte të shkonte më. Po, doktori më tha se George po bënte të pamundurën të mos shëroj, sepse shërim për të do të thoshte që ai të pajtohej me faktin që Barbara kishte vdekur. Gjë që ai nuk mund t'ia lejonte kurrë vetes Gjeni. Dhe pa pritur mori rrugën dhe shkoi në Europë. Vetëm në ato vende që kishte vizituar me Barbara. Kur u kthye prandaj më duk më i qetë, më i qeshur. Edhe unë si zakonisht me atë mënyrën time idiote, impulsive, kujtova se ai do të kishte nevojë për atë që unë do të kisha nevojë po të isha në vendin e tij. Për shoqëri. Po si për inat të Zotit, ajo që unë i ofrova nuk ishte ajo që duhej. Deri atë natë kur të pash ty me fejë. Po. Edhe thash me vete, ja më rëthash qëfar i duhet Gjorgjit, të betohem Gjeni, ti je gjëja më e mrekullueshme që Zoti mund t'i falat i njeri ju. Vetëm se unë do të doja që kjo të ndoste pak më vonë. Ka qenë historia më mbreslënëse dhe më sfilitëse që njeri ju mund t'ke dëgjuar në njëherë në prakt të martesës. Më falë, Gjeni, mos ishte e pa drejt nga anë ime që ta thash? E koha kur e the ishte e pa gjetur, sot në ruaj. Mbas dy jave do t'jem në shtëpinë asaj gruaje. Këtu pra që ndrëm puna. Nuk mund të merrem në të njëjtën kohë edhe me lumturinë dhe me fatkeqësinë. Leo, po. Ishte ai që e caktoi datën. Po pra, po, po. Mirë, nëse kjo nuk është shenjë një njeriu që kërkon të shërohet, kë kuptoj çfarë drejqen mund t'jetë tjetër. Gjeni, të betohem, e vetëmi arsye që të hapa këtë biset, ishte vetëm djenja e përgjegjësisë. Duhet të dish se ka përgjegjësira edhe më të forta se dorëzonë si të Leo. O, Leo, dëgjo. Po? Të premtoj, se edhe nëse ne po bëjmë diçka që nuk shkon, do t'a bëj unë që të shkoj. Të besoj, Gjeni. Të besoj. Shihemi të hënën e dashur? A Leo, të lutem, të lutem, mos ja thuaj Gjorgjit këto që biseduam sot. Le t'i lëm kohë gjërave të shkojnë vetë në vendin e vetë, si thua. As mos e çaj kokën fare për këtë. Po unë nuk arrita kuptoj gjanën. Si ka mundur ai të aftë të preskaj gjatë? Mjë pashin. Është hapur. A, për thash! George! Georgji! Kam tre qenë kore që po të presi ashtë. E kam ujtur tre herë kara filin tim. Do martohemi sot apo jo? Nuk e di, nuk e di se si jam kështu, Leo.
Gjorgji, ka për të kushtuar taksia më shtrejt se sa muaj një altit. Më të gjonë? Ja, të lutem, kam fjetur 12 minuta dhe në këtë 12 minuta u zgjova 2 herë. Ka ratë për të martuar të hënave në zyrën e gjendjes civile. Prit njëherë më leun. Nuk po di më kë po martova, më advajs nuk e një fare. Si, po fillon ti tani? Mos na fut djallin në bark, të lutem shumë Gjorgj. A nuk e të mëndë që mua dhe gjithë shokve tu, dhe tani të shkrepet në mëndje të kërkosh një? Jo, jo, në griju. Kreo, ti lutëm, po mërë të fryma. Qëfar dite vete zgjedhë dhe unë për të mu marë fryma? Më thuaj, Gjorgj, kemë dërë mëndë të ashtysh të meseli? Se në qoftë ashtu, po shkojnë palestrë, po bëj një orë stërvitja. Lutëm, a ka mundësi të tregohesh pak për i dhimësur? Po. Shiko, po që se ke punë, ja të ke kejtë. Mere dhe taksi. Nuk doa që ti t'jesh në dasmën time. E di unë që ti vjera t'je vetëm për t'bërë galat. Qëto bënë gjithmonë? Unë galat bëjnë në dasmën time. Jo në tënde. Në nga delë, në nga delë. Qëpar për bënë ati po? Pre dru? Më lënë se e bëjë unë. Nuk më këtë thënë asin fjallë se qëfar bisedove me Gjenin? Nuk e gjithë në shpi. Pa e më tha se duhet t'je me fatë ti kam një vla kajtë prekupuar. Edhe mua më tha se në fakt isha unë ai me cilin ajo do me të martohej. Me ty Gjorgj, po martohej thjesht që të më bënte mua xhelos. E ja tani të lutem Gjorgj. Jo, jo, dakord, dakord. Ti kishe të drejtë. Dakord, kishe të drejtë, është shumë herët. Të paktën duhet kisha pritur deri në 11, 11 e gjysmë. 10 është shumë herët, Leo. Do vish tani apo si e ke hallën? Kjo të lutem, nuk kam gërë as mëngjes. Do të çoj vllajin në një McDonald's. E do t'jap një hamburger, ja kësht maca kokainë. Jo, lutem Leo, un hamburgerit nuk i duroj dot. Është i shkëlqyer. Lutem Leo, kam alergji nga hamburgerët. Ti provoj një herë George. Nuk i duroj dot. Po duhet ta provosh. Po pse patjetër duhet haj hamburger? Provoj një herë, pastaj më thuaj. Leo, nuk kam. Jo, një herë. Të shirë të lutem. Të mërë kërkoni, lutëm. Mosë të rëmë, Fej, jam Leo. Kush Leo? Fej, nuk kam kota një të luaj, ku kam qefti. Nuk dhe do të këtyr. Si? Po, më duhet të këthejmë shpece. Gjorgji, ka arruar biletat dhe parat. Limuzinës u qkua goma dhe Gjenin e ka zënë makina. A mund të avion për mesin shpece? Jo, nesër, nuk mundëm. E kam lënë qkoj me Sidin të këshiltari martesës. Në qorën baroni. Unë do shkoj atje, kështu që nuk kam dërmën të viktu. Zbëm u lurimën parë se më do të gjëma. Leo, të lutem e harrojmë të punë. Unë kështu nuk vazhdo të të mërë. Pse? Leo, më panë dy vajzat vogle në shëmëcorë. Fej. Të lutem shpirë, mos të bëj ferë këtë punë. Si kur të ishim të vetë në botë që po e bëjmë. Shhtë, më duhet të citojmë zemë. Jo, ti duhet vishë këtu. Po, për cilë dy njërës që nisën për muajnë e mjaltit dhe që nuk i flasin njëri tjetërit me gojë. Të telefonojmë. Po digjem, po avulloj, po dirësitëm, mbarova shpirë të duen zemër, mirë pafshim të duen, pafshim shpirë, pafshim, pafshim! Moni të reshti! Kjo do tjetë absolutisht hea fundit! Se që ishte 3 ditë shi dhe 2 ditë diare. Duhet kishim prerë siguracion për muajnë e mjaltë. Mos harro pak të shë hatë një orë prapë. Nuk ka që më duhet, a i një orë. Ka në një letër për mu?
Ke jetuar gjithsej vetëm 38 sekonda në këtë shtëpi. Ke ndërmën ta lexosh tani postën. Është nga botuesi im. Më kërkon të rishikoj disa pjesë nga romani. Pra? Ose edhe në Barbados ja rishikove sa pjesë. A ka ndonjë pjesë freskuese kjo shtëpi, ë? Më duket se ka pak birr. Do që ta shtryll në një gotë? Jo, jo, se boli jemi shtrydhur deri tani. Kam lexuar diku, se mund ta përcaktosh personalitetin e dikujt duke parë se çfarë përmban brenda frigoriferit të tij. O, zot, me kë që nga martuar. Ja, kult, i zbrazur me fare të takos. Do të shkoj nesër në supermarket dhe do të ambush plot personalitetin tim. Mirë, do të apim bashkë këtë shishe të zbrazur Coca-Cola pa ato gazrat e bezdisura që të asili në grykë. Sa gota verë pive në avion? Dë. Sa? Katër. Pive 7. Piva 6. Edhe 2 në aeroport, bëjnë 8. E mirë 8, po mos më akuzo se piva 7. Këtë drejt, këtë drejt, këtë drejt gjeni. O, se për këti që ke mërzitur se piva shumë? Nuk mund mos pia, nuk më pëlqen në thimi me avion. Tu luta të ma shtrëngoj e dorën, nuk më varë. Kështu që si kom besim, piva ca verë. Unë të shtrëngova dorën. Edhe ndërko që ti të mbaja dorën shtrënguar, ti pive verën time. E mirë pres brazit e gjitha, që nga mërzitur se të piva verën. Dhe se lexova gazetën që bleve ti për para te. Është unë dhe bus tjetëri se mora vjerë se qëfar ndodhë në botë për para ti. Oh, mos mi i trazot letra, të lutem. Oh, pardone mua, do t'i rishikoj më vonë. Atmosfera këtu është e zymët. Oh, e zymët. Duhen lule. Lule, këtu lule? Këtu lule, në tavan lule, edhe për djelë. George, më thuaj, si mund të fusim pak djelë këtu brënda? Duke pritur që të linë djelë nesër në mëngjes. Bravo, George! Më në fund humor. Kam gjithë ditin që e presë. E di si është puna? Dita sot ishte shumë e mërzitshme. Edhe për shkak të diferencës në kohë, na ushtua edhe një orë mërzi plus. Unë mendoj që ti vëm ka pak sa e ditë dhe t'ja fusim gjumit. A jo, unë ka muri. Po sa pa hangre një vakt në avion? Ushimi avionet nuk është vakt. Bëjmë nga një hamburger të dy, a? Të lutem, hamburger në asë një mënyrë. A, George, të lutem. Të lutem. Man të lutem, e bëjmë një hamburger të dy. Unë nuk e hamburger. Bëj unë të dy. Mjaft tani të thash! Më falë. Sa herë duhet ta them që nuk bëhet ata i drejtë hamburger? Hamburgeri nuk është drejtë. Oj, pi tjetra, pa e sapë edhe nëzjerë loj broqullina që ka goja. Nise, ti mund të nëzjerësh gjevajire, broqkulla, më të mdaja se të mjetë, se unë fundit, një vajzë pak dëndur nga provinca jam apo jo. E vurare, kur po zgjidhi fjalë kryqi në avion, 3 ore gjysë më udhtim dhe stilolapsi asë njëherë nuk e preku gazetën. O? Më vjen keqë, mos të duke më gjithë pa përshtachme për nivellin të ndë kulturore. Hajde shprehu. To përpiqem sonde të shprehem, Gjeni. Ka gjithë ditën e ditës që po bëjt pa mundurën dhe të kthej busqeshje në fytyrë. Se nuk provon një orë heshtje? E provova në Barbados edhe më kthyer në 24 orë mërzi. Gjeni. Po mundohem që sonde ndoshta mos bisedoj me njëri tjetrin. Nuk kam dëshirë që ti hapim andralla njëri tjetrin. Më them që ta mbyllim të bisedë sonde. Me zërë përpresa të marrësh se çfarë kishe të thënë. Nuk besoj se je në gjendje që të dëgjosh dëgjeni. Po pse nuk e provojmë njëherë? Unë po marr përsi për të dëgjoj, kurse ti merr përsi për të flasësh. Që
lutem. Të them, edhe pse mujt e mjaldit janë mujt e mjaldit, unë nuk besoj që ti t'i është knaqur shumë. Vërtet? Më vjen keq që ke kryuar këtë përshtypje, sa unë nga naime, më ndonjë përjashtim të vogël, jam ndirë shkëllqushëm. Nuk e di se çfarë ke ndirë në të shkuarën. Jo se jam në një ekspert në mujt e mjaldit, por nisur nga eksperienca ime, nuk jam ndirë hiq mirë. Të të bëni mirë, të përqendroni në bisedën në muajin e tanishëm të mjaldit. Pse? Sepse të tashmen po jetojmë, George. Ej, ne nuk mund të vinë në të tashmen pa kaluar nga e shkuarë, Jenny, të lutem. Po pse këtë gjë ke bërë në Barbados, ke krahasuar muajt e mjaltit? Si ka mundësi që nuk interesohesh fare, Jenny? Pse kërkon të trajtosh jetën tona sikur të mos kishte ekzistuar asnjë ditë përpara se ne të takoheshim? Sepse lutem. Nga natyra nuk jam shumë kurreshtare, George. Po nëse ke ndonjë gjë për të më thënë, hajde, urdhëro e fol, mos o zot. E tillë duhet ishte nata jone parë në këtë shtëpi, a? Ndje që do të kishte sonte pak konflikt. Po ç'konflikt më thua? Kjo është frikë dhe asgjë më tepër. Ne akoma nuk e kemi nisur bisedën edhe unë jam trëmbur për vdekje. E pse? Sepse kam instinkte shumë të zhvilluara kafshërore. E ndjej kur e kam rrezikun pranë. Po si kështu? As të dish se kush dreqin jemi, nuk je kurreshtare ti? Ti më duket rënë akoma me ca imazhe romantike të gjoja njeriu me një të kaluar tragjike, edhe vetëm kaq ditë. Jo, jo, me imazhe romanti. Se ti e shkrimtare dhe jonë. Po mirë atërë, po filloj unë. Kush është Gasperi, Gjeni? Ka përshtypin... Ka përshtypin se është diçka më tepër, se sa jo figura komike që je përpjekur të më përshkruashti. Kur nuk të kam thënë se Gasperi është figurë komike? Hajde, Gjeni, hajde, na thuaj diçka për të. Si e keni kaluar muajin tuaj të mjaltit? Që mund të më thoshe për jetën tuaj seksuale, si ka qenë? A, e mirë? B, e keqe? C, edhe e mirë dhe e keqe? Hajde, Gjeni, të lutem, zgjidh një! Përse po ma bën këtë? Nuk e kuptoj, ku do të dalësh? Mos pret që unë të të bëj një përshkrim të holësishëm se si sillesha në shtratë me të, këtë do të dëgjosh. Ja, mirë, dakord. E lem të bisedë sot, Gjeni, të lutem, ja. Nëse do të dish të vërtetën, George. Deri tani nuk kam ditur asgjë në lidhje me seksin. Dua të them se ajo që na ndodhi të dyve në Barbados, unë se kisha imagjinuar se mund të na ndodhte. Shpresoj që të ndash të njëjtën mendje me mua. Dakor, po të thash e lëm të bisedë. Po jo, prap ta haj drejt qita haj. Mos më hap mua muhabetet e pasaj të më thuash lëre këtu muhabet. Se një martesë shtyva si shtyva ashtu, ignorante si çisha, më lër të mësoj nga kjo, urdhëro. Çfarë do të dish tjetër? Të thash pra, mjaft. Nuk kem pyetje të tjera. Jo. A mund të të bëj unë disa pyetje? Përse jo? Më fol për Barbarën. Ajo ishte mrekullueshme. Kam të qartë. Po po, kam parë shumë fotografi të saj këtu rreth e rrotullë, shumë e bukur. Më fol për muajin tuaj të mjaltit. Në rast se do një përshkrim romantik, ishte i pakrahasueshëm. Më fol për detajet. Të lutem, gjeni mjaft, thash. Mjaft. Do të na bësh listën tani se çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet të thuhet në këtë shtëpi. Perëndie madhe. Nuk kam më mundësi, Gjeri, të vazhdoj bisedën të pak të mësonde për këtë... Që di e madhe, se 5 minuta më parë po kisha mundësi, Gjeri. Gjeri, të lutëm, po dërësit e mi të rria, ka mundësi të lëmë të bisedën për sonde të pak të... Po qëfar ke? Qëfar ke? Qëfar të mundon ka i shumë, Gjeri? Fori! Gjeri, po përpikjem shumë. Të rikujtoj, ashtu si që bëra 12 vjetë më parë, por më falisht, nuk po mundëm do të përsëris për herë të dytë të situatë. Gjeri, mua më mjafton edhe kjo që më ke dhënë. Dhe jam e sigurt se më mira nuk do të vënoj gjërë. E nga e di ti? Si dreqin u bërë, ka që mirë dhe ka që urtë, a? Mjaft në hoqe, ka që mirë dhe ka që dhimësur. More vesh apo jo? Sepse më bërë për të vjellë. Po qëfar do atë? Të
tërbohem e ty? Ha? Të cilëm si Barbara? E pra dije se unë nuk jam Barbara! Edhe qofsha e poshtër! Po bëra edhe përpjekjen më të vogël që jeta ime ti ngjaja saj vetëm e vetëm sa kështu të pëlqen ty. Jo, ti nuk je Barbara. Kjo është më së qartë. Po perëndije e madhe, në qoftë se ke ndërmend të më thyesh, mos u lodh kaq shumë, të lutem. O Zot. Ti më jep kaq shumë shkak për të qenë vrasht. Sa unë nuk di kur të ndaloj, kjo është e tjetra. Po pse, Charles? Po pse nuk e kuptoj, pse? Sepse nuk kam pikën e dëshirës të të bëj plumtur sonte. Nuk kam pikën e dëshirës që t'ja kalojmë shkëlqyshën bashkë. Nuk doja asnjën e të dy të kaloni një muaj mjalti të mrekullueshëm. Ti kërkon lumturinë, moj vajz. Gjej atëherë një futbollist tjetër. A e kupton? Nuk duroj dot kur shoh se si përpiqesh të përfitosh me çdo kush nga martesa, gjithçka që unë tashmë kam provuar. Dhe se si më detyron të mua të gërmoj thellë brenda vetes, për të tridhën ty atë që më fal, por nuk e kam më. Nuk mund ta përballoj dot idenë që isha në kulm, edhe tani jam përfund. Mbi të gjitha nuk mund t'ja falë kur vetës që tani përballteje. Ndihemi pa Zotit t'a them hapur. Ka marrë mali për Barbara nga shumë, Gjeri. Përëndit, Gjeri të më falesh. Kam frikë si do të kem nevoj për ndim, Gjeri. Qëfar ke ndërmën të bësh? Nuk e di, nuk mundem do të që të bëj premtime që ndoshta nuk do të jenë në gjendje që ti mbaje. Si të duash. Kam frikë se nuk do ta kesh, dhe është lehtë me mua më shpirt. Falë. Nuk të falë. Mosë bëjë kështu tani? Si të bëjë? Ishte telefonat shumë e rëndësishme fej, nuk mund mos përgjigjesha. Nuk më rëzitem pse u përgjigje, po kur morë telefonin, ndjeva si kur kisha ardhur në orarin të në të punës edhe mund të vjetë e tepër. Nga jo telefonat vare gjysma të ardhurave të mija vjetore, fej. Ishte një nga bashkëpunëtorët e mi të më dhe. E mosë bëjë kështu tani se nuk ka për telefonuar më? Do më thënë e ka dhëmë të numre? Po. Kulmi! Ndrova tre taksi deri këtu. Dhe shpo pushoj zemra ku pëngjise e shkallët, ku se që shkon dhe jetë numrin? A moj se numër është? Gjo se mund t'ishte edhe drekë. Nuk dite gjë për numër në e fejt. Më kushton të 30.000 dolar ajo telefonat, fejt! Unë me të vërtet kulmin! Unë këtu përbuaj frikën e ndonjë pasojë të pari parushme, të ndonjë traume në trut kokësh, ku se ti ke halësa mos nuk pasojësh! O, sa e tensionuar që jemë, i fej. E burare sa po hyra që ke qenë shumë e tensionuar. Po, po. Edhe që në fillim, më shkojnë mënde se do në este, tërës do në este. Tërës! Tërës do në este. Leo, jam kotë farën të gjëra. Bëhem nervoze e ngatët. A më su bëjë bëdo ashtë, një. Bëhesh e mrekullueshme. Më falë për këpucët. Pak verishtet, tani janë tharë. Edhe qorapet? Po nuk ka gjë më i fe, më i zemër, më i shpirt. O Fiusha, mos të kam ofenduar gjë? Mos jam të reguar egoist? I pandjeshëm? Jo, Leo, përveç të racisë bashkëtore, ti ke qenë një gentleman i vërtet. Ha. Po nuk e di, Leo, nuk ma merë të mëndje që do t'ishte ka që komplikuar, ka që zhurmshme. Zhurm? Qfar zhurm e moj? Ua, zemra ime, Leo, rrëj me zhurm, rëzik po t'gjot në gjithë palatin. Fej, Leo, fej, Leo! Fej! Po ndez radion që t'kujtojnë se është rritmi i muzikës. Baby, please don't go.
Oh baby please don't go down and you always leave your door I love you. Me Leon tëm? Jo, jo, do të përcen tani. Bashk tani, në të mëmë. Oh, Leon, Leon, Leon. Oh, Leon. Oh, Leon. Oh, Leon. Oh, Leon. Oh, Leon. Zot sa simpatike e. E di që nuk jam. Mos më thuaj mua që nuk je. Unë po them që je shumë simpatike. Okej, okay, jam simpatike, nuk do ta zgjas. Ashtu. Je simpatike, Fej. Je ëmbël. Ke një lëkurë të bukur. Të qëllon të thua shpesh të refren, jo? Ke një metodë tënde shumë eksituese, Fe, në mënyrën se si të lag me ujë të ftohtë akull. Jo, metoda ke ti. Ti je profesionist. Çdo gjë e kryen me mjeshtri, tamam, sikur ndërton një mobilje të bukur. Po ku e gjen krahasimin, moj Fe, midis mënyrës time të bërit dashuri edhe punës me dru? Ndëgjo, Leo, unë vërtet mund jem e pas tërvitur në të punë, por naive nuk jam. Ti ke patur lidhje dhe me gra tjera të martuara dhe mos më thuaj mua. Jo. Ka qenë një grua, Fe. Por ajo ishte duke pritur divorcin. Kam qenë shumë gra? Jo, dhaj shumë të betohen. Kam qenë shumë gra? Jo, dhaj shumë. Kam qenë shumë gra? Shumë, u knaqe. Po për mua ka qenë të parëndësishme, Fe. Ndërsa sot është ndryshe. Ti je shumë e rëndësishme për mua, Fe. Mos prek, mos, oh, nuk mos prek, mos prek, mos prek. Po çfarë është kjo temp që paske veshur muaj? Po. Tani po e kuptoj. Nuk paska qenë telefonata ime që të bën ty të ndihesh keq. Është tjetër gjë. Po. Halli yt fe, është se ti nuk ke arsye të mjaftueshme për të qenë këtu me mua. Oh. Është e çuditshme t'ia thuash të një grua që ka bredhur 12 dyqane për të blerë të brendshmet e duhura. Apo mos ndoshta e kemi ngutur këtu. A, e kam gutur unë, dakord, unë. Por ty pas ka qenë momenti pa përshtatëshëm, Fej. Nuk është e vërtet. E kam menduar, studuar dhe rrahur mirë unë këtë punë. Për pas të futesh aventurave. I kam përvuar të gjitha vrapin, dietën, notin, jogën, edhe ja kun ke. As pak më të lumë të se më parë. Kështu që mua mos më thuaj që ky nuk është momenti përshtatëshëm, Sidni. Leo, jam Leo! Leo Mutin. Ha, pra. A, moj fej, moj fej. Je maj lëzeshme se 12 vjetë më parë. E shumë më qartë është për e u karakterin e su të tu. Pa, tani jam e lëzeshme. Shumë shpejt do t'je me karakter dhe që është me bukra e shkëllqyër për moshtë e saj. U vrend koha, fej, më duke se do në bjën shi. Dhe o, ti kështë shumë drejtë, unë nuk kam arsyet një eftushme për të qëmë tu. Sepse nuk kam atë që doja, unë kështë në vëjë për atë që ka gjenë, atë emocionin e fort e të qenit e dashuruar për sëri. Sot e kam aj zili sa më vjen të ullëras. Bëra për të atë që do doja të bëja për vetën time. Unë duke që je një person shumë nga druar, fej. E kam vërë edhe unë. Le unë them të ergon shtipa. Kam qeni ma rosu pas të e, më fejzi. Nuk mi ndarë nga mundja gjithë të vite. O? Oh? O. Oh. Po pse nuk bërë një telefon? Mora vesh se t'kishte jetur martesën. Edhe më shu t'i gjalla për ty. Hajde po deshe 0-5 njerëzve. Si t'u ati fej? Do në kishe jetur po t'ishe lidur bashk? No, zot. Shka që ndodhi sot edhe shkruaj. Po, ti si t'u ati? Në basë e mund në kështë jetësur për në barë. Vëtet, me ndonë se mund në kështë jetësur në dyre. Ja. Pa të rëpse e thua? Për të bërë të qefin. Po që i poshtë të Leon? Po përse më i fejtë se duhet bëjt qefin? Një grua ka gjithmonë nevoj për iluzione. Kurse unë ja? Unë kam nevoj për pak pasion, fej. Por ama të të veshëm nga pasionet. Me gjitha të të më pëlqen shumë, fej. Edhe dëgjo, të bësh dashuri me njerëz që pëlqen shumë, është shumë e rrezikshme. Okej, okay, ruaj dashurin për armiqtë tu. Fej, më kanë mbetur edhe 5 minuta për në punë. Do vi shoj deri në qendër? Të dalim bashkë? Po. Në asnjë mënyrë. Pse jo? Po s'u bashojmë. Po mund ta kishin parë dhe brenda në krevat, edhe prapë do kishin arsye të dyshonin. E ja, vishu shpejt, lutem. Ja. Po. Do të thosh pak. Se nuk do të falë vetes po të kthesha në shtëpi duar bash. Mos lëviz.
Ti e pa besë, fej. I e pa besë. Ti e dimë që unë përputje nuk të faqë. E, fej. Jesu Krisht! Më fali, po... Duhet kisha të telefonuar, para se këtë një. Nuk ka gjë, Jenny. Nuk ka problem. Ne jemi të rritur, e gjithë bota jam të rritur, ata na kuptojnë, ne duhet. Bota një do! Erda, për të marrë rrugë të një, s'ka gjë, po vi, po i marrë më do. Më fali, Jenny, Jenny, që që pa me ndonë, se unë dhe Leo? Ajo, Jenny! Leo, se që pa kisha rrugë? Jo, po. Shiko, Jenny, mos me ndonë, asgjë. Po, jo. Të premtoj, se nuk do të mendoj asgjë. Leo, bëjtë... Ja, kjo është një nga të situatat që shumicën e njerëzve e bëm për qeshur, kurse mua ja. Për mua ishte herë e parën. Nuk më kishe ndodhën dhe njëherë. Të mësin dhe kunata ime flagrantë, kur në kurës. Ti dili ashtë. Fej, një minutë. Dili ashtë. Fej, një minutë, fej, të lutëm, fej. Hiç. Që të kemi? Të kanë kërkuar në telefon. Të kam shkruar të gjitha porositë këtu. Nuk e di, do të mund të lexosh dot shkrimin tim. Më fal se nuk e kisha mendjen. Çdo kjo valixhe këtu. Jam përpjekur që të shpjegoj gjithçka në një letër. Kemi shtrat. Bukur. Kisha më merak se mos më vinë të letër. Ku po shkon? Në Los Angeles. Nuk besoj se do të bëhet kiameti po të rinim ca ditë ndarë. Besoj se nuk do të ishte më keqë se ditë të fundit që kemi kaluar bashkë. Nëse do të duhet që të më kontaktosh, Leo e di se ku jam. Edhe unë e di se ku është Leo. Nuk besoj se kam gjithë tjetër për të thënë. Po ti? Asun. Për momentin. Më bëhet qefi që ke punë. E di që për ty kjo ka shumë rëndësi. Edhe mua më bëhet qefi që ti e di se çfarë ka rëndësi për mua. Po ta kisha ditur këtë 5 vjet më parë, nuk do të kisha shpenzuar paratë me doktorët. 5 vjet më parë, unë kam qenë i zënë. Mjaft, mjaft, nek me kove. A i drejta, ik pra zhduku! Bash me atë planin ton të rrethuar me mister. Edhe jeta po të kthehet në një roman me detektiv. Kam edhe 5 minuta ko. Nuk dua ta humbas atë që premton ti jetë biseda më stimulante që për asaj dite kur unë kujtove se ti isha ajo plaka 85 vjeçare në telefon. Interesant. Vetëm kur ngre zërin edhe më hipi nervat arritë të tërheq vëmendjen tënde. O Zot, si nuk gjej një fjalë që të të lëndonte me të vërtetë. Apo kam qejf që kam qejf që të qërohesh i lumtur, kam qejf të qërohesh i lumtur. Mjafton vetëm, vetëm të zhduket. E çfarë kujton se do të gjesh atje ku shkon? Përveç se spektatorëve më shumë për atë shohun e përditshëm të vuajtjeve të tua shpirtërore. Nuk jam e mundshëm se ty, George. Por një gjë ama, e di mirë, atë që kam këtu, në shpirtin tim. E di mirë se nga njëra anë më vjen ta bëj shosh me grushta të fytyrën tënde, sepse nuk bën as përpjekje më të vogël për ta ruajtur lumturinë tonë.
Dhe nga ana tjetër, ta adhuroj si gjysmë perëndi. Për mua është më së qartë. Ke kaq shumë kuptim për mua sa jam gati të duroj edhe abuzimet, edhe ofendimet, edhe pandjeshmërinë tënde, sepse ti pas ke nevojë për këto, për të vërtetuar se unë nuk do të braktis. Por që unë nuk do të vdes. Nuk ta vërtetoj dorë, George. Do të më vësh në provë urdhro. Ja ku më ke. Do të ikësh ik shtuko. Po ta dish se nuk do të jem unë ajo që do të hedh hapin e para. Unë për vete ndjehem mirë. Më mirë sa atëre kur lash Clevelandin edhe isha e trëmbur për vdekje nga New Yorku i pashpirt. Më mirë sa atëre kur mendoja se nuk ishte ngelur askush në botë për mua. Më mirë sa atëre kur Gasperi më kthei në tretë natës vetëm e vetëm për të ndruar rrobat e tij. Edhe më mirë se një natë për paramartese kur mendoja se isha nuk isha mjaft e mirë për ty. Po unë jam e mirë, George. Jam e mrekullueshme, e pakrahasueshme. E nëse ti e kaq budolla sa një gjë kaq sensacionale, flak te pa pikën e përgjegjësisë, kjo do të thotë se ti nuk më meriton, edhe kur mos më meritofsh. Sa për vete, jam e lodhur nga ndarjet. Dhe se çfarë dua unë nuk është nevoja të më thuash ti se ta them vet. Po, George, dua një shtëpi që të krijoj një familje. Dua karrierë, dua një qenë, një macë, tre peshë në akuarium, dua gjithçka dua. Dhe nuk është turp të duash gjithçka. Por nëse ti nuk synon gjithçka, shanset e tua paksohen për të pasur edhe diçka. Më do, George, po lufto atëre për mua, se po luftoj si dreqi për ty. Edhe ja vlen që të luftojmë për njëri tjetrin. Nëse, nuk mund të afshese, një faj e kam, një faj madhor, monumental, nuk dindë njërë të maroj së foluri. Dhe për këtë më vjen keqë edhe të kërkoj të falur, po të një maroj. Dua të them diçka, Jenny. Më vjen mirë që ti je në anën time. Nuk po tallesh, George. Sinqerisht nuk dëgjova as gjysmën atyre që the, sepse më gjep si besim yt. Edhe se nuk jam doktor, Jenny, mund ta them pa ngurim se ti je njeriu më i shëndetshëm që kam njohur në jetën time. Çudi. Nuk e kisha vënë re këtë gjë. Nuk mund të rri pa ta thënë, Jenny. Unë jam... Jam i çmendur pas teje. E ti? Jo, ti nuk mund të dish që unë jam absolutisht i çmendur pas teje. A, po, ke të drejtë. Këtë nuk e di. Më vjen tani të afrohem, të të marr në krah dhe të them. Më vajs, ne, me atë pjesën e keqe që kemi mbaruar, tani... A ka mundësi të më thuash, çfarë kemi për drekë? Unë kam ngecur, Jenny, kam ngecur diku brenda mendjes sime dhe kjo është ajo gjë që më çmend. Më bën që të vuaj shumë. Po jam unë këtu, George, për t'i qetësuar vuajtjet e tua. Të lutem, Jenny, më lër të shkoj. Më lër të shkoj që të përpiqem të paktën të shpëtoj vetveten nga anë. Të lutem. Nuk mund të vi dhe unë me ty. Nuk do të bezdis, vetëm do të shikoj. Të lutem, Jenny. Mirëmbeç. A ka mundësi të shkoj në shtëpinë time këtë ditë? Nuk e di, nuk mund të jetoj dot vetëm këtu. E drejtë, kuptoj shumë mirë. Nëse nuk më telefonon ti, më lejon mua të telefonoj. A di, Jenny, nga të gjitha martesat që kanë qenë në hall në njëherë, kjo e jona ka mundësi të jetë më e bukur.
Ç'kemi. Edhe un ka qe habitur sa ty duken? Zot e këtu? Hiç. Dola një herë. Për mua? Jo, jo, ç'ne. Lavdi Zotit. U tremba se kujtova mos ishte ndonjë nga ato zakonet që ti më pjaron kollaj. Jenny, është në shtëpi? Po, është duke bërë dush. U kthye mbrëmë. Nuk që nga ka qenë lehtë zanat e mblesit, ha? Në fakt unë erdha për portofolin. Ka mundësi ta kem harruar këtu mbrëmë gjatë rrëmujes së eksodit. E ka gjetur Jenny. Ngrit në mes të natës me një të çarë në kokë që e kishte bërë karta kreditit. Po nuk ishte nevojë të më shkruante edhe emrin këtu. Duket shumë poshtruese. Tha ndoj gjë për ne dy. Kjo Delia është stilit saj. Unë u bëra gati një herë ti thosha që isha e droguar. Ty nuk mbetet qejf apo jo? Jo, jo, jo. Fej. Përse të mos të harrojmë atë që ndodhi brenda? E kisha edhe në horoskop. Mos rri brenda son. Po përpiqem ta shlyej nga kujtesa atë që ndodhi brenda. Të hënën do shkoj të vizitojmë tek doktori Xhenit. Më vjen mirë që po bën diçka për veten tënde, Fej. Shumë mirë. Po ti çfarë bën, Leo? Asgjë. Unë nuk kam dëmën të shkoj nëpër doktor edhe të paguaj para kot. Apo të më bëjnë të ndjehem fajtor. Jo. Po me Merlin si shkojnë punët? Keni ndërmend të ndani? Po. Po. Por vitin tjetër. Na kanë ardhur shumë ftesa për dreka, dasma, darka. Okay. Mirë. Do të shihemi le përshk. Vetë se këtu, jo më. Po mos e lë rasin të ikë nga dora, më i Fej. Vetëm kështu jeta bëhet e bukur. Leo, si ka mundësi që ti sa më shumë thua gjyra që unë nuk jo nëpë, zot, aqë më shumë më të përqenë. Fej, kjo është një nga ato gjërat që edhe si kur të apaguem, nuk e gjendot pësem. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Po, si kur lam një puthje për gjusën brëmë. E di qëra? Po. Unë e të shmëndur që e të shmëndur janë. Po pra. Shumë që pëse mësë të qenë dhe e në fundat po, të po. Po nështë a duhet... Nëzitoj! Fej, mos ishte për mua, jo të le... Zotë në ruaj, si në ndër, e keni nisur që shmërëm këtë puthi. Jenny, regjimenti im është thirur në narmë, kështu që unë pëmundohem të takoha me të gjithë të afërmit e mi. O, Fej... Jenny, a dalim nga java tjetër të trek shtu si që jemi për një dark? Por Gjoni, duhet të vëm kapuçat se... Leo, pa. Ke marrë ndonjë lajm nga Gjorgji? Jo. Po jepi dhe dy javë kohë gjënë, sa ta marrë pak vetën. E, sa e let ishte jeta kur ishim fëmi. Sa do që ishim harakat kështu, edhe bënim dhe një zëllum të vogël. Por ama kur këtheshim në shpi, e gjenim nga një kothera bukë. Jenny? Jenny? Alo?
Numrin e hotel Shatos, ju lutem. 656-10-10, faleminderit. Dorim, Jenny, mos ja merr frymën. Sot, sa e mundshëm jam. Alo? Serena? Kush? Serena Jurgens, jeni. Jam George Schneider. Thuaj që po bën shaka, George. Si e? Çke bën? Kam ngrënë telefonin me sy. Talk to me anymore when I come through the door at the end of the day. Pra, e pyeta veten, George, cila është gjë më e keqe që ti ke frikë se mund të ndodhë, po që se kthehesh tek Jenny? Dhe nisi jetën nga e para. Dhe përgjigje ishte shumë e thjeshtë. Do të ishe i lumtur. Jenny, unë përfundova kapitullin fundit të romanit tim duke fluturuar në avion. E kam tu me vete, do të dëgjosh? Kapitullin me fundit? Ajo, jo, të lutem, të gjithë librit. Po vi me një. Jo, të lutem, jo, Jenny. Duhet të ta lexoj unë. Sepse nuk duhet që tu mbas frymëzimin. A je gati? Po. Çdo gjë në vendin e vet. Nga George Schneider. Dedikim. Jenit. Vajzës me të cilën do të doja të kaloja pjesën tjetër të jetës sime. George.